Dërguesi i nderuar, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të jemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës, fillimisht ja cilat janë ngjarjet. Partia Demokratike e paketë propozimesh për reformën e drejtësi, Alimi flet për Ora News, duhen edhe ndryshime kushtetuese. Qeveria indekson pensionet, por pensionistët tonë se rritja me 170 lek është e papërfillshme. Zjarët që kanë përfshirë vendin kërcënojnë në ekonominë, qeveria u bën apel qytetarëve të bashkëpunojnë. Ministri i jashtëm kosovar Hashim Thaçi paralajmëron deputetët se askush nuk shkon me pushime pa u miratuar gjykata speciale. Frymarrje e re për bankat greke, Banka Qendrore Europiane akordon fond 900 milion euro, parlamenti voton sot paketën e re të reformave. Do ta nisim sigurisht me zhvillimet nga vendi. Partia Demokratike po përgatit draftin final me propozime konkrete që do të prezantohen në tryezën e reformës në drejtësi. Në një interviste ekskluzive për Ora News, në kryetari Komisionit posaçëm për këtë reformë rendit çështjet kryesore, komendohet të ndërhyjet në sistemin e drejtësisë. Propozimet për ndryshime kushtetuese pasohen me ndërhyrje thella në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, Gjykatën e Lartë dhe Konferencën Gjyqësore. Ndjekim me Veres Dedajn. Pas konsensusit për të bashkëpunuar për reformën e drejtësi, Partia Demokratike do të shkojë në Komisionin e posaçëm parlamentar me një paketë të plotë amendimesh kushtetuese që synojnë luftë ndaj korrupsionit dhe depolitizim të sistemit. Ka patur propozime konkrete për ndryshimet kushtetuese për sa i përket funksionimit të Këshillit Lartë Drejtësisë. Ne sot kemi dy inspektoriate. Inspektoriat në Ministrinë e Drejtësisë, inspektoriat në Këshillin e Lartë Drejtësisë. Dhe propozimi i Partisë Demokratike është ngritja e vetëm një inspektoriati, i cili duhet jetë larg qeverisë, që qeveria të mos ketë mundësi të bëjë presion gjyqtarëve. Dhe ky inspektoriat duhet jetë i fuqishëm. Duhet kemi një inspektoriat, jo me 10, por me 30 apo me 40 inspektor, të mirë formuar, të mirë paguar, të cilët të analizojnë dosjet e 340 gjyqtarëve. Dhe pastaj do të ketë përsëri një reformë kushtetuese edhe për funksionimin e Këshillit të Lartë Drejtësisë, sepse anëtarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë duhet të funksionojnë me kohë plot në mënyrë që të bëjmë lejet shpesha, se gjithë ky material që duhet vi nga kontrolli i gjyqtarëve nëpërmjet inspektoriatit të fuqishëm që duhet ngrihet, duhet që të përpunohet, të analizohet dhe duhet shohim në Këshillin e Lartë Drejtësisë që ky proces përfundoj sot, jo të ketë procese të cilët janë prej vitesh deri aty. Demokratët kërkojnë heqjen e ekskluzivitetit të Ministrit të Drejtësisë për nisjen e procedimeve disiplinore ndaj gjyqtarëve. Qose janë 370 gjyqtarë, të cilët duhet të kontrollohen, të përgatisen dosjet, dhe të gjitha këto të shkojnë vetëm një personi që është antar i kabinetit, qeveritar kushdo qoftë ai, atëherë puna ngadalësohet. Dhe mos e ketë vetëm ministri, mund ta ketë ai, por mos e ketë vetëm ministri, por ta kenë edhe institucionet tjera. Ta ketë prokurori përgjithshëm, sepse prokurori përgjithshëm merret çdo ditë me procesin. Qeveria s'ka pse e ka, sepse ka një përfaqësues vetë. Ta ketë kryetari i gjykatës, ta ketë anëtarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë, ta ketë kryeinspektori i Këshillit të Lartë Drejtësisë. Pra, një numër i madh instrumentash, të cilët të bëjnë pastrimin e sistemit. Gjithashtu kërkohet përjashtimi i presidentit dhe ministrit të drejtësisë nga procesi i shqyrtimit të masave disiplinore për edhe emërimin apo promovimin e gjyqtarëve. Ne kemi një sistem të tillë politik në të cilin, them, ministri është pjesë edhe gjatë shqyrtimit të kërkesave për procedimin disiplinor, ashtu si presidenti. Dhe Partia Demokratike ka propozuar që të ketë ndryshime në kushtetut, që në funksionimin e Këshillit të Lartë Drejtësisë, gjatë shqyrtimit të masave, pra kur do të shqyrtohen largimet e gjyqtarëve, të mos jetë as ministri dhe as presidenti i Republikës. Siç nuk duhet të jetë as ministri dhe as presidenti i Republikës në momentin e vendimarrjes së Këshillit të Lartë Drejtësisë për emërimin e gjyqtarëve dhe për promovimin e gjyqtarëve, sepse presidenti ka aktin që ka aktin e dekretit, dhe s'ka pse të jetë edhe këtë dekretimi të jetë edhe në pjesa e diskutimit. Partia Demokratike po punon për një paketë të plot propozimesh ligjore për Gjykatën e Lartë, Prokurorinë dhe Konferencën Gjyqësore. Qeveria ka vendosur të rispensionet me 1.4%, sa është edhe masa inflacionit.
Me këtë indeksim, pensioni minimal rritet me 170 lek në muaj dhe vazhdo në vërsi të masës e pensionit. Për ata që marim pension maksimal, shtesa është 320 lek në muaj. Në mbledhjen e radhës, qeveria ka marrë vendimin që të rris me 1.4% pensionet, ajsa është edhe masa inflacionit, ose ndryshe rritja kostos i jetesës. Me këtë indeksim, pensioni minimal rritet me 170 lek në muaj dhe vazhdo në vërsi të masës e pensionit. Për ata që marrin pension maksimal, shtesa është 320 lek në muaj. Vendimin për indeksimin e pensioneve e ka bërë të ditur Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi, pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave. 599.364 pensionist në Republikën e Shqipërisë do të përfitojnë rritjet pensionet tyre mujor si pasoj e për logaritës vjetore që bën Ministria e Mirëqenies Sociale mbështetur në të dhënat e instat. Ky vendim merret për të mbrojtur drejt për drejt të gjithë pensionistët, në mënyrë që pensioni i tyre mujor të jetë i garantuar pavarësisht luhatjeve normale të inflacionit. Në mbledhjen e radhës, qeveria ka vendosur të rris me 15.6% edhe pensionet e 6.600 veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Gjatë 8 viteve të fundit, pensionet e tyre nuk kanë ndryshuar, pavarësisht luhatjeve të inflacionit, çka ka rezultuar në një ulje reale të pensioneve të tyre. Përfaqësues të kategorisë së prekur nga indeksimi i pensioneve reaguan sot për mikrofonin Ora News pas vendimit të qeverisë që rrit pensionet me 1.4%. Ata e konsiderojnë të papërfillshme këtë rritje, duke argumentuar se nuk u vjen as pak në ndihmë përballë nevojave të tyre jetike. Pensionistët e quajnë qesherak vendimin e qeverisë për rritjen e pensioneve në masën mbi 1.4%. Ata thonë se me rritjet pensioneve minimale me 170 lek dhe atyre maksimale deri në 320 lek në muaj, nuk mulojnë asgjë nga shpenzimet e tyre me medikamente apo ushqime si nevoj bazë për këtë kategori popullate. Kjo shumë e rritjes. Kjo është ju ndihmon? Jo, nuk i vjen në ndihmë. Ndihmon. Jo, është falë, do ndihmon shumë. E disa ndihmonë, sa smajmë do të kripen me të. Por, me pensionet ka i të vogla, ka mund të jetohë me 1.5. Diferenca e pensioneve në Shqipëri dhe vendeve fqinje është e dukshme për pensionistët. Një pensionist në Greqi merrte 1.400 euro më ti, kur i kam thënë unë që marrë 80 euro në muaj, a yra koks me grus, si e tonë dha. Të pak naqur janë dhe ish minatorët. Unë jam minator, me 190.000 lek, nuk është turp. Të moshuarit thonë se kjo rritje minimale të regon mungesë respekti dhe vëmëndje, ndaj kësaj kategorie. Për të blerë një kile krip, një kile krip të blerë. Kjo është talje, domë. Euro ka zbritur në 139.4 lek në tregun ton të këmbimit, duke prekur nivelin më të ullët të këti viti. Dopsimi euros është ndikuar nga bursat ndërkombëtare dhe fluksi turistëve, kryesisht atyre kosovarë që kanë zgjedhur Shqipërin për të pushuar dhe rrjedhimisht kanë sjell valutë me vete, duke rritur në këtë mënyrë edhe ofertën për euro. Euro ka rënë në tregun ton të këmbimit, duke prekur vlerën më të ullët të këti viti. Dopsimi monedës europiane është ndikuar jo vetëm nga nënçmimi në tregun ndërkombëtar, por edhe nga fluksi turistëve, kryesisht atyre kosovarë që kanë zgjedhur Shqipërin për të pushuar dhe rrjedhimisht kanë rritur ofertën për euro. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane ka zbritur në 139.4 lek, ndërsa dollari ka rritur kuotën e 127.4 lekëve. Në bursa, dollari ka qëndruar i fortë kundrejt euros ditët e fundit si rrjedhje pritshmërive të rritjes së interesave nga rezervat federale. Kjo ka ndikuar në rënjen e euros në tregun e brendshëm, së bashku me efektet sezonale nga turistët dhe kthimi i emigrantëve. Por pavarësisht rënjes së konstatuar krahasuar me vitet e mëparshme, trendi është i dobët. Kjo tregon për fluksin e pak të valutës që turistët dhe emigrantët kanë sjellë me vete këtë verë. Tashmë për pjesën e mbetur të sezonit turistik, shpresat janë të emigrantët nga Italia, pasi ata që vinë nga Greqia do të jenë dorështrënguar këtë vit, për shkak të problemeve financiare që po kalon fqinji jugor. Ashtu si edhe vitet e fundit, fluksi më i madh i turistëve që zgjedhin brigjet shqiptare dhe që rrjedhimisht fusin valutë në vend, janë turistët nga Kosova. Opozita në Komisionin e Ekonomisë ngriti shqetësimin e mungesës energjisë elektrike në disa qytete kryesore, përfshirë edhe Tiranën. I pranishëm në komision, zëvendës Ministri Energjisë Ilir Beitia i justifikoi problemet në furnizimin me energji e disa defekte në sistemin e shpërndarjes.
Miratimin e Komisionin e Ekonomisë i dy huave për energjin i ka shërbyer opozitas për të ngritur shqetësimin e mungesës e energjisë elektrike. Deputeti Sheref Edin Sheu thanë se në këto ditë nxehta, krye qytetasi dhe jo vetëm, po përballen me mungesë sistematike të energjisë. Por zëvendës Ministri i Energjisë dhe Industrisë Ilir Betja ja faturoi këtë problem defekteve në sistem. Dhe sa do të vazhdojë ndërprerja e energjisë elektrike, sepse ka filluar të bërë e përditshme në Tiranë. Ka të drejtë, por ka të paktën 2 ditë që temperaturat janë mbi 42 gradë dhe kanë përshtypjen që në stacionet kanë nevojë që të kenë periudhën e tyre të ftojës. Apo. Po nuk shpëton dot më se temperatura 42 gradë më vonë. Edhe ti kur ke vap shkon lag kokën, çat të më. Përveç rasteve ku për shkak të amortizimit të rrjetit, i cili është për të thënë vërtetën mbi 36 vjet i vjetër, ose edhe për shkak të mbikarkesës nga temperaturat e larta ka pasur një shpërtim transformatori, por jam ndodhi është zëvendësuar në kohë rekord. Komisioni miratoi marrëveshjen e Huas me Skesh dhe KFV në vlerën 20 milion euro për sigurinë e digave dhe menaxhimin e integruar të kaskadës së Drinit dhe një hua të dytë po 20 milion euro për eficiencën e energjisë dhe transmetimin. Është vënë në kontroll zjarri në malin e Shëngjinit që nisi që prej pas ditës së djeshme. Sipas hetimeve të para, shkak për zjarrin është bërë ndezja e mbeturinave në afërsi të fshatit Knalle. Ndërkohë policia devijoi për disa orë rrugën për në Shëngjin për shkak të rrezimit të gurve. Zjarri i rënë që prej pas ditës së djeshme në malin e Shëngjinit ka vijuar edhe gjatë ditës së sotme, duke bllokuar edhe qarkullimin e mjeteve në aksin Lesh-Shëngjin. Bllokimi ka ardhur për shkak të rrëshqitjeve të gurve nga mali në afërsi të Knallës. Policia ka bllokuar një rinë krah të këtij aksi në drejtim të Shëngjinit që prej orëve të parë të mëngjesit, duke devijuar lëvizjen e automjeteve nga rruga e Kunës. Gjatë natës, 8 zjarre fikse të ardhura nga Mirdita, Kurbini, si dhe dy nga Ministria e Brendshme kanë luftuar me flakët, duke mbrojtur banesat dhe depozitat e karburantit që ndodhen në këtë zonë, por terreni i vështirë si dhe era e fortë kanë vështirësuar punën e zjarre fikse. Rreth mesnatës kanë bëritur edhe forcat e ushtrisë, të cilët kanë nisur të ndërhyjnë me mjete rrethanore. Pasi është shmangur rreziku tek depozitat e karburantit, vëmendja është përqendruar në lagjin Nën Tereza. Sipas shtabit të emergjencave civile në prefekturën e Lezhës, në mesditë zjarri në malin e Shëngjinit është lokalizuar, ndërsa po punohet intensivisht për shuarjen e plotë të tij. Shkak për rënien e zjarrit është bërë ndezje me turinave në afërsi të Knallës. Sipasojë temperaturave të larta, ka patur ndërprerje të energjisë elektrike thuajse në gjysmën e rrethit të Lezhës, nga ora 14 së martës e deri rreth mesnatës së kaluar. Zjarret duket se po shkaktojnë në fakt një dëm me faturë të larta ekonomike në përfundim të shërbimeve rajonale të emergjencave civile. Ministri i Brendshëm Semir Tahiri tha se zjarret e rëna ditët e fundit po shkaktojnë dëme të paimagjinueshme për vendin dhe zonat e prekura. Tahiri apeloi për një angazhim maksimal për të evituar pikërisht këto dëme. Dëmat ekonomike dhe fatura financiare nga fatkesit natyrore janë të paimagjinueshme për vendin, por mbi të gjitha për të ardhmen e zonave të prekura. Duke ju referuar zjarreve të një dita më parë në zona të ndryshme, ministri i Brendshëm Semir Tahiri u shpreh se asnjë vend në rajon nuk është imun nga fatkesi të tilla. Jemi dëshmitar jo më shumë se sa pak kohë më parë të efekteve shkatruese që mund të ketë për ekonominë dhe për jetën e qytetarëve çdo lloj fatkesie. Pasojat e vetëm në ngjarjeve të djeshme, me zjarret në pyje dhe kullota, kanë pasoja shkatruse për ekonominë atë zonë, për qytetarët dhe për shoqërinë. Nga ana e saj, ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli vlerësoi rëndësinë e shërbimeve përbashkëkëtë rajonale për emergjencat, ndonë se nuk shmangu dhe disa kritika për mangësitë. Nuk na munguan gjatë gjithë periudhës së shërbimeve edhe indikatorët e boshllëqeve dhe mangësive që duhen korrigjuar. Të tilla janë burimet e kufizuara në nivel lokal dhe qendror, pasi forcat e armatosura nuk e kanë këtë angazhim detyrën dhe rolin e saj parsor. Deklaratat u bën në konferencën përmbyllëse të shërbimeve rajonale për emergjenca civile, Joint Reaction 2015. Asnjë deputet në Kosovë nuk do të shkojë me pushime pa u votuar në ngritje e gjykatës speciale. Ultimatumin u ka përcjell Hashim Thaçi, deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës, pas një takimi ku tentoi të binde dhe rebelët për të mbështetur ngritjen e institucionit tash shumë të debatuar. Nuk shkon askush në plazh pa u votuar më parë gjykata speciale. Kjo është ultimatumi që duket se ka dhënë kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, gjatë mbledhjes me deputetët e partisë së tij. Në përfundim të takimit, ministri i jashtëm bëri të qartë se po punohet fort me deputetët e PDK-s për të ndryshuar qendrim
dhe në seancën e radhës të votohen amendamentet kushtetuese që do të mundësonin krijimin e gjykatës. Megjithatë, Thaçi nuk i është përgjigjur pyetjes së gazetarëve nëse ka arritur të bindë që në takim kolegët e tij. Do mendoj që Kuvendi i Kosovës nuk duhet të shkojnë në pushim veror pa e përmbyllur këtë proces të rëndësishëm të marrë nga viti kaluar. Vendimet e Partisë Demokratike të Kosovës, vendimet politike janë të qarta, gjë që kanë obligim të gjithë për të respektuar. Megjithatë, mediat në Kosovë raportojnë se pavarësisht luhatjes dhe më dyshjes së deputetëve të PDK-s që votuan kundër herën e parë, ish-kryeministri ka arritur të bindë dhe me shumë gjasë specialja do të shkojë për votim javën e ardhshme. Banka Qendrore Europiane i ka akorduar 900 milion euro të tjera Greqisë duke i dhënë një tjetër frymëmarrje sistemit bankar. Por të lashe duket se nuk kanë të sosur për Alexis Tsipras pasi deputetët e rebel që kundërshtuan planin e shpëtimit po shkojnë drejt formimit të një partie të re. Pak orë pasi kryeministri Alexis Tsipras mblodhi krerët e bankave në vend për të siguruar stabilitetin e sistemit, Banka Qendrore Europiane vendosi të rrisë me 900 milion euro të tjerë kufirin e fondit të ndihmës emergjente të likuiditeteve për institucionet financiare helene. Në këtë mënyrë, bankat e nivelit të dytë në Greqi do të kenë më tepër frymëmarrje pasi u rihapën pas 3 javësh pushim të detyruar, edhe pse qëndrojnë ende në fuqi kontrollet e kapitaleve dhe pengesa e kryerjes së transfertave jashtë vendit. Më herët, krerët e shoqatës së bankave helene i kërkuan kryeministrit që nëse vazhdohet me këtë ritëm, atëherë biznesi vendas do të asfiksohet. Por ndërsa Tsipras pritet të kalojë një tjetër test sonte në parlament në votimin e paketës së dytë të masave shtrënguese, e cila është e fokusuar pikërisht në sistemin bankar, mediat ndërkombëtare raportojnë që sfida e vërtetë për të do të jetë reformatimi i partisë Syriza. Sipas të gjitha gjasave, 39 rebelët e votimit të sëmërkurës së kaluar, me në krye ish-ministrin e financave Janis Varoufakis dhe atë të energjisë Panayotis Lafazanis, po përgatitën të shkëputen dhe të formojnë një parti të re, e cila do të krijojë kështu një blok anti-europian në parlamentin grek. Por nëse Tsipras arrin të ruajë 110 deputetët e tjerë që mbështetën herën e fundit, atëherë edhe masat e sotme do të kalojnë pasi do të votohen nga opozita. Si kurse të mërkurën e kaluar, edhe votimi i sotëm që pritet gjithashtu të përfundoj pas mesnate, po shoqërohet me protesta në sheshin para godinës së parlamentit. Ekspertë të fushës së aksidenteve rrugore ngrenë shqetësim në lidhje me mungesën e vazhdueshme të akteve të ekspertimit në proceset gjyqësore. Fatmir Hasho thotë se Ministria e Brendshme ka hequr ekspertët autoteknik nga gjykata duke e lënë në dorë gjykatës të caktojë një ekspert. Kjo zgjidhje ka sjellë një zvaritje të gjyqeve. Në mjaft procese gjyqësore për aksidentet rrugore dhe ato në punë, janë konstatuar probleme të shumta në lidhje me akt ekspertimet. Fatmir Hasho, ekspert në fushën e aksidenteve, thotë se gjatë gjykimit të aksidenteve rrugore, vjetre mungesa një raporti të sakt mbi shkaqet e ti. Sipas ti, kjo lidhet edhe me një urdhër të Ministrisë së Brendshme, e cila që prej janarit të këtij viti ka hequr ekspertët autoteknik nga gjykatat. Dhe kjo ka krijuar një handikap i madh, ku është krijuar një fushë e lirë ku mund të veprohet si duash dhe oficerët e policisë gjyqësore nuk e kanë fare për kollaj të marrin këdo. Eksperti i aksidenteve Fatmir Hasho rendit problemet edhe në proceset gjyqësore me aksidentet në punë. Ai thotë se frika për të mos humbur vendin e punës detyron mjaft punëtor të tërheqin paditë. Punonjësit, të cilët janë dëmtuar, ndoshta jo dhe për fajtë të tyre vetëm, kanë frikë ta shprehin problemin e tyre për ballë firmës, sepse nesër i pushon. Pra të drejtat e punëtorve në Republikën e Shqipërisë janë shumë të cunguara dhe duke mos pasur një kontratë të ligjshme. Ndërkohë një tjetër fenomen në dëmtë të aksidentuarve në punë lidhet dhe me sigurimin e tyre. Janë me qindra rastet kur ata nuk arrin të fitojnë proceset ndaj kompanive punëdhënëse, sepse nuk figurojnë të mbuluar me sigurime. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i Arsimit Lindi Tanikolla mbrojtën ligjin e ri të arsimit të lartë miratuar në seancën e të martës. Në deklaratat të posaçme, shefi i qeverisë dhe ministria përgjegjëse për çështjet arsimore garantuan edhe njëherë se ligji siguron konkurrencën, mbështet studentët e varfër dhe se nuk i rri tarifat e studimit. Disa orë pas miratimit në kuvend, si dhe pas paralajmërimit të opozitës për të dërguar ligjin e arsimit të lartë në gjykatën kushtetuese, kryeministri Edi Rama e mbrojti sërish atë. Është për të ardhur keq kundërshtia që bëhet në emër të varfërve, duke spekuluar në mënyrën më të padenjë, ligji garanton konkurrencë, garanton vlerësinë të meritës
dhe garanton që asnjë i ri apo e re që ka dëshirë të ndjek universitetin dhe që e meriton të ndjek universitetin të mos pengohet nga varfëria në familje. Edhe ministri e arsimit, Lindita Nikola, pas mbledhjes së qeverisë, tha se ligji i ri do të rrisë cilësinë e arsimit dhe jo tarifat. Asnjë lek nuk do të paguajnë student që vinë nga familje të varfëra. Dhe sigurisht, asnjë lek studentët e ekselencës. Për të gjithë këta kategori, ligji mundëson bursa nga shteti. Ligji i ri arsimit e lartë u miratua në kuvënd me 78 vota pro të shumicës, ndërsa opozita braktisi sallën para votimit. Ajo shoqërua me kundërshti të forta të grupeve të interesit, por edhe këto nuk e zbrapsën shumicën nga miratimi. Opozita paralajmëron dërgimin në gjykatën kushtetuese të ligjit për arsimin e lartë që u miratua të hënë në një posadë në një seancë posaçme. Kryetari i Demokratëve Lulzim Basha njoftoi hapin i gjorë të Selisë Blu, ndërsa për herë të parë si kryetari i Bashkisë së Tiranës njoftoi se dorëzimin e detyrës tek pasardhësi i tij do ta shoqëroj me dorëzimin e dosjeve të punës, por nuk sqaroi nëse kjo do të ndodhë ose jo në pranitë e tij. Një ditë pasi parlamenti miratoi vetëm me votat e majorancës ligjin për arsimin e lartë, me shumë kundërshtimesh dhe debatesh, opozita është angazhuar në një betejë shumë planshe për të mos lejuar zbatimin e tij. Pasi takoi një profesor pedagogësh, kryedemokrati Lulzim Basha tha se do të vazhdoi përpjekjet për ndërgjegjësimin e studentëve mbi efektet e ligjit dhe paralajmëroi ankimin në gjykatë kushtetuese. Kërkohet që reforma në drejtësi kalohet me votat e dënuarve nga drejtësia, reforma në arsim kaloi me votat e të padiplomuarve, me votat e ignorantëve, me votat e të korruptuarve dhe të kapurve nga klientela të cilës i shërbehet me këtë ligj. Në një tjetër zhvillim, këtëherë si kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha ishte në qertën 48, ku inauguroi restrukturimin e saj të plot. Në ditët e fundit si kryetar bashkie dhe në pritje të pasardhësit të tij Erion Veliaj, zoti Basha për herë të parë bëri publike mënyrën e dorëzimit të detyrës. Kryetari i bashkisë që do të marrë detyrën, do të ketë të plota dosjet e punës, do të ketë të gjithë drejtuesit e sektorëve në detyrë. Kryebashkiaku Basha tha se 10 projekte të tjera në infrastrukturë, rrugë dhe rikualifikim urban janë në proces ndërtimi. Çorovoda është bashkia radhës që është konstituar zyrtarisht në bazë të rezultatit të 21 qershorit, i pranishëm në ceremoninë ku Nesip Spahiu mori detyrën. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta tha se reformat territoriale, projektet e bashkisë së re dhe qeverisë shqiptare do ta shndrojnë skraparin në një qendër të turizmit. Konstituimi i bashkisë së skraparit ka sjellë në qytetin e Çorovodës kryeparlamentarin Ilir Meta. Gjatë ceremonisë së rastit, Meta theksoi se përmes bashkëpunimit do të shfrytëzohet çdo mundësi dhe çdo resursë për punësimin dhe mirëqenien e banorëve. Do të bëjmë të mundur që në fund të këtij mandati 4-vjeçar, bashkia e skraparit të jetë një model i zhvillimit, një model i suksesit. Kryeparlamentari Meta theksoi se fal një investimi të rëndësishëm do të përfundojë rruga që do të lidh dy nga luginat më të bukura të Shqipërisë, atë të Sumit dhe Vjosës, çka do të ndikojë në zhvillimin e turizmit në këtë rajon. Projekti i rrugës që do të lidhë Skraparin me Përmet do të ndihmojë për të patur në të ardhmen një paketë mjaft atraktive turistike, pra Berat, Skrapar, Përmet, Gjirokastër. Gjatë ceremonisë së konstituimit, u betua kryetari i ri i Bashkisë së Skraparit Nesim Spahiu, ndërsa Luan Quedariu zgjodh kryetari Këshillit Bashkiak dhe Flora Çela nënkryetare me anë të votave të 15 anëtarëve të Këshillit. Bashkia e Skraparit është mjaft e përhapur gjeografikisht, pasi ka 105 fshatra. Në spital të Durrësit ka nisur ndërtimi linjës së re të tensionit të lartë, e cila pritet të ndikojë në përmirësimin e furnizimit me energji elektrike. Kronika në vijim sjell fluksin e migrantëve në dogana dhe problematika të verës. Me një fond prej 4.4 miliard lekësh në spital të Durrësit ka nisur puna për ndërtimin e linjës së tensionit të lartë 20 kV. Investimi në rrjetin elektrik parashikon gjithashtu rikonstruksionin e 14 kabinave ekzistuese, si dhe të gjithë rrjetin e tensionit të ulët 6 kV. Ministri Damian Gjiknuri tha se kjo ndërhyrje pritet të përmirësojë furnizimin me energji për 2500 banorë, ndërsa administratori i OSHE-s, Ardian Çela, premtoi se investimet do të vijnë edhe në zonat e tjera, dikur informale në qarkun e Durrësit.
Emigrantët shqiptar kanë nisur të kthehen për pushimet e verës. Rreth 10.000 persona kanë hyrë në pikën e kalimit kufitar të KKV-s gjatë 24 orëve të fundit, por krahasuar me të dhënat e viteve të shkuara, numri i emigrantëve që po kthehen për pushime në vend është shumë më i ulët. Shkak për këtë, mendohet se është kriza ekonomike që ka përfshirë Greqinë. Kosovarët i mbeten edhe këtë verë. Besnik bregdetit shqiptar për të kaluar pushimet. Pas përfundimit të muajit Ramazanit, mijëra kosovarë janë drejtuar Shqipërisë për të kaluar ditët e nxehta të korrikut, për të menaxhuar fluksin e rritje. Në pikën kufitare të Morinit po punohet me 6 portele, ndërsa autoritetet thonë se kanë marrë të gjitha masat. Task Force dhe hetimi tatimor prej 3 ditësh po vijon një aksion për verifikimin e dokumentacionit të bizneseve në qytetin e Vlorës. Mallrat e më shumë se 30 bizneseve janë sekuestruar pas mangësive që janë gjetur lidhur me përdorimin e kasës fiskale apo pagesës së taksave. Telekom Albania është emri i ri i kompanisë së lider të telekomunikacionit në Shqipëri. Kompania AMC, e cila solli komunikimin e lëvizshëm në vendin ton pas 20 vitesh, ndron identitet, por jo misionin. Shërbimet më të mira me çmimet e ulta. AMC, kompania e cila solli për herë të parë komunikimin e lëvizshëm në Shqipëri, ndron identitet duke u kthyer në Telekom Albania. Kompania lider e telekomunikacionit i bashkohet gigantit Deutsche Telekom për të ofruar ashtu si në 27 vendet europiane shërbime inovative me tarifa të ulta, si edhe teknologjinë 4G. Çaste që na lidhin është slogani i ri i kompanisë, sepse për Dimitris Blancios, drejtorin ekzekutiv të Telekom Albania, telekomunikimi do të thotë mbi të gjitha ndarje eksperiencash. From today we're turning magenta. Sot kthejmë faqe. AMC kthehet në Telekom Albania për t'i ofruar kësaj kompanie gjigande një të ardhmë të shkëlqyer. Vetëm fakti që Deutsche Telekom na beson markën tregon besimin dhe angazhimin ton për të qëndruar gjatë në Shqipëri. Në 19 vite ne kemi investuar këtu 600 milion euro. Kryeministri Edi Rama e çmoi AMC-n dallë ndyshën e parë në rrugtimin e progresit teknologjik të Shqipërisë dhe u shpreh i inkurajuar për praninë e Deutsche Telekom në vendin ton. Dua të besoj që ardhja e këtij operatori të madh europian është në të njëjtën kohë një shenjë kuptim plot e një tregu që është rrugën e stabilizimit për nga rregullueshmëria dhe besueshmëria. Deutsche Telekom është një kompani lider në botë me 151 milion abonent dhe vetëm në 2014 të ardhurat e saj financiare arritën në 62.7 miliard euro. Dy të ndaluarit që i pjesë organizatës ekstremiste ISIS ishin duke përgatitur sulme terroriste në dy qytete kryesore. Sipas prokurorit Milanos, të arrestuarit kishin planifikuar sulme në pikat simbolike të Romës dhe Milanos, por edhe në bazën ushtarake të Gedit në zonën e Breshës. Policia italiane ka arrestuar dy persona të akuzuar për lidhje me Shtetin Islamik. Sipas prokurorit të Milanos, Maurizio Romanelli, të arrestuarit kishin planifikuar sulme në pikat simbolike të Romës dhe Milanos, por edhe në bazën ushtarake të Gedit, në zonën e Breshas, në të cilën u kryen edhe arrestimet. Policia Milanos sqaron se mendimin e shërbimit postar u arrit të konfirmojë lidhja të arrestuarve me përkrasit organizatës terroriste të Shtetit Islamik. Sipas hetimeve, ata kishin mbajtur lidhje të vazhdueshme me militantët ekstremistë dhe gjithashtu, aktiviteti i tyre në rjet, nëpërmjet nxitjes dhe rekrutimeve, kishte kohë që zhvillohej. Dy të arrestuarit, njëri tunizian dhe tjetri pakistanez, kishin hapur edhe një llogari në Twitter të titulluar Shteti Islamik në Rom dhe kishin planifikuar gjithashtu sulme terroriste. Sipas hetuesve, ata postonin mesazhe kërcënuese me simbolet e Shtetit Islamik dhe në sfond të tyre kishte pamje të Romës, Milanos dhe qytete të tjera në Itali. Jemi në rrugët tuaja, jemi kudo, po lokalizojmë objektivat në pritje të orës X. Këto janë disa nga mesazhet të shkruara në italisht, frëngjisht dhe arabisht mbi fotografi të vendeve simbolike si Koloseu në Rom, Duomo në Milano, apo stacionet të njohur të qyteteve më të mëdha në Itali. Ngjarja vjen dy ditë pasi katër shtetas italian u rëmbyen në Libi, ngjarje për cilën dyshohet se fshihen militantë ekstremistë. Autoritetet italiane, por edhe ato europiane, kanë rritur nivelin e sigurisë në vendet e tyre që pas sulmeve terroriste që goditën Parisin. Koalicioni ndërkombëtar, i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vion luftën kundër grupit ashpër dhe mizor të Shtetit Islamik. Një unë tani në shkurt me disa zhvillime të tjera nga bota.
4 shqiptar janë mes 9 të arrestuarve nga policia italiane këtë të mërkur të përfshirë në një rrjet bashkëpunimi italo-shqiptar që merre me trafikimin e lëndëve narkotike dhe biznesin e paligjshëm të lërave të fatit. Shqiptarët kontrollonin rrugët e shpërndarjes së kokainës që vinte nga Spanja, ndërsa italianët ndihmonin në ruajtjen e dominimit në tregun e kryeqytetit italian. Drama e emigrantëve që mbërrin çdo ditë në Itali po shndërrohet në një problem të ndërlikuar edhe për autoritetet italiane. Qeveria e Matteo Renzi ka kërkuar prefekteve që të ndërhyjnë për të bindur kryetaret e bashkive të ndryshme që të ndihmojnë në rishpërndarjen e emigrantëve brenda territorit italian, pasi shumë shpesh kanë hasur në kundërshtimin e tyre. Dy policë turqi janë gjetur të vdekur në një qytet pranë kufirit sirian, Suruç, ku vetëm 2 ditë më parë 32 vet mbeten të vrarë nga një sulm kamikaz. Nuk dihet ende nëse ngjarja është një sulm terrorist dhe ka lidhje me shpërthimin, ndërsa CNN-i turk deklaroi se nuk është përjashtuar as pista e vetvrasjes. Është gjetur në bibliotekën e Universitetit të Birminghamit një dorëshkrim që përmban pjesë të sureve të Kuranit, që mendohet të jenë 1370 vjeçare, duke bërë kështu ndër më të vjetrat e zbuluara ndonjëherë më parë, të shkruara ndoshta nga një njerëz i afërt i vet profetit Muhammed.